Për më shumë se një vit, Kosova ka aplikuar për antarësim në Bashkimin Evropian. Gjatë presidencës suedeze dhe spanjole në vitin 2023 nuk u shënua ndonjë progres. Skepticizëm ka edhe për këtë vit, ku presidenca i takon Belgjikës dhe Hungarisë. Por ligjërisht është e pamundur që Kosova të paktën këtë vit të hyjë në agjencë, sepse Kosova nuk e njohin 5 vendet, paktën, dhe ligjërisht është e pamundur sepse kërkohet një konsenzus brenda 27 vendeve të bazë. Opozita kërkon më shumë angazhim gjatë këtij 6 mujori, sidomos para zgjedhjeve në Bashkimin Evropian. Puna duhet të mbetet vetëm te qeveria, sepse ekzekutivi duhet të punojë lidhje më shumë me këtë aplikim. Presidenca, kryeministri dhe ministri apo më të jashtëm. Mirë po deri më tash, kemi pa që nuk kanë pas asnjë dakordim, janë të marrë vetëm asociacion. Rezultatet në dialogun me Serbinë vlerësohet se mund të përshpejtojnë procesin e aplikimit. Dialogu do të ndihmon të Kosovën që të futet në agjend, mandej me siguri do të kërkoj një konsenzus brenda BE-s që edhe mund të ndodhë, të nuk e përjashtojmë, për këtë vit shpresat janë shumë të vogla. Dhe lëbohet ma shumë që Kosova të pranohet aplikacionet, të kryet dialogu dhe të jetësim për para, sepse ta shë 3 vite në kemi pasi me të regresa i përket dialogu dhe proceseve tjera i një blusa. Më tanë është viti i parë që nga pas luta, të ne kemi masa nga Bashkimi Evropian. Zëvendës Kryeministri Besnik Bislimi deklaroi sot se prioritet për këtë vit është pranimi pyetësorit nga Komisioni Evropian në mënyrë që ta dëshmojmë se Kosova e meriton statusin e vendit kandidat dhe të vazhdojmë me hapa konkret drejt antarësimit.